etjere etjere, i them që këtu nuk ka nevoj sa ko që e thot aji, por ka nevoj prej ti për sinceritet. Dhe sinceritet, unë konsideroj këtë gjë, që i thot, sa pika janë tetë, gjose të teta i pranon, letë nëzirë aktet. Ska nevoj, i pranoj. Apo jo? Një, në gjose, të të mbaroj. Tha kam dhe më shumë biles. Kjo është dhe mënyra, se po më shikon më. Në qose Rama ka një pikë që se pranon, si që thot Andi për shëllë pikën e bugjetit, se aje du të asëqaroni dhe ju pak më mirë, se ku do shkoj, apo se thatë ju. Sistemit, po. Sistemit, dhe mund. Sistemit, qose ka një që se mund të thot që si është kjo, dhe mund do tjetë i hapur, i hapur në komunikimin që po bën dhe në distancë. Po i do t'i shofi për balë këtë e komunikoj. Po për balë me i ka, po s'ka nevoj, sepse këzdur, pse? Sepse këta, për mendimin tim, kanë shpikur, po athe nërthojza një gjë, që kanë shpik një levizje pa leadership. Në një tartë, me ndohë të duhet të institucionalizojnë levizjen e tyre, sepse me ndohë se shëqëria, nuk duhet jeni të mbyllur në suazën e kërkesave strikte studentore. Mendoj se shqiptarët presin më shumë nga ju. Pra presin që të shkoni për te këtyre kërkesave, duke institucionalizuar levizjen. Dhe për të mbyllë, leket, ku janë, për them dhe unë, nuk du me bo populizën,